Isagashi nga fshati Qyrshki komunës së Pejës nuk do të harrojë kur 14 majin e vitit 1999. Ai është njëri nga 3 dëshmitarë që i shpëtuan masakrës që u kryen nga forcat paramilitare serbe, ku 43 burra të fshatit u masakruan dhe pastaj u dogjën. Gati një muaj para se lufta në Kosovë të përfundoj, paramilitarët serb morën burrat e fshatit dhe i ndanë në 3 grupe në përshtëpi të ndryshme. Gjaisa Refensi në këtë vend në atë kohë ishte një dhomë burrave, ku bashkë me 11 persona të tjerë u sjell këtu për të ekzekutuar. Disa nga dorasit thonë se ishin banorë serb të kësaj ane. Ai vetë ka shtyë kombën e majt me pushkim mitralez, edhe na ka ekzekutu. Unë kështu që jam vetë nër vlla, edhe në River Kelmendin, ata dy të vdekun mi mu, unë nërtaj plagosëm në kombën e majt, kështu që atëre e shtinë flakën dhamës, mu më dhëtë u dhëtë rova me ikë me dalë për dritare. Shumë i që një kom njoftë. Sa ta kanë punu me mu në fabrikë, a për 20 të kusur vjetë bashkë kemi punu me ta. Ditë më parë në Beograd ka filluar procesi gjyqësor ndaj 9 pjesëtarëve të njësitit paramilitar të forcave serbe të njohur si çakallet. Por në Qyrshk, shpresat për drejtësi janë të vogla. Kemi shku për mi dalu cilët kanë marë pjesë në krime këtu. Pe ty në dyve i kumë dalu një nëzës dhe një është i komanderi këtë qinët ish në atë kohë. Për më gjëku duhet më konë nëse në hagë nëse këtu ku është bërë krimi. Me trojesën e të akuzuarit ish desh tjetë vetëm vetë shteti sërbis. Si do qoftë, pas 11 viteve në Qyrshk vazhdojnë të jetojnë me dhëmbjen për mungesën e familjarve dhe të afërmëve të tyre. Për Top Channel, Valmir Elezi, Qyrshk.